është kjo e stadiumit, që nuk ka, sepse ka 0 lekë në buxhetin e shtetit. Megjithatë, është jeni në këtë mandat, është bërë një luftë e frikshme për Vosën e Fortë, që ju të mos rizgjidhësh sërish presidenti i futbollit në Shqipëri. I përfshirë direkt edhe kryeministri, janë publike tashmë përgjimet e kryetarit të bashkisë, kur u përfshi edhe me gjyqtar. Çfarë e neutralizoi marrëdhënien e Armando Dukës me Edi Rama? Po mbarua zgjedhje tani, tashmë duhet të ka filluar puna, duhet bashkëpunim për të mirën e futbollit, për zhvillimin e futbollit dhe për të pas rezultate pozitive. Zgjedhjet mbaruan edhe në Himar, po Belia është në Burg, Armando Dukës është presidenti i FSHF-s. Ndërkohë që Rendelia kishte premtuar me zë dhe me figurë që sërish do t'u ahiqte këtë mandat nga gjykata e Tiranës. Çfarë ndodhi? Çfarë e paqitoi Edi Rama? Po nuk, çka, në Federatën e Futbollit nuk duhet vendosje politika dhe është gabim nëse politika ndërhyn qoftë kryetari i bashkisë apo kush do tjetër. Kjo media është dëshmitar sepse jemi investuar në këtë pjesë. Patjetër, duhet që të vendosë këtë pjesë, dosha them që duhet vendosin njerëzit e futbollit, njerëzit e futbollit në fakt vendosin. Që duhet të jetë kështu. Ka një personazh që të gjithë e njohin, edhe pse nuk është në politikë, edhe pse nuk është futbollist, por edhe pse u sulmua shumë për zgjedhjen tuaj, por sa herë ju pajtoheni me zotin Rama, ai nuk është stadium, narkoka. Çfarë ka ndodhur? Nuk ka asgjë. Çfarë ka ndodhur? Ai është stadium gjithmonë. Është ish futbollist. Ndeshjet e futbollit është portier. Ka gjithmonë pritë shkreti, po. Nuk është se bën gol vetë. Për shembull, se nëse te kujtohet bashkisë që ja u konsumove kot për Dukën, se mandi u pajtu me Ramën, ti ke kostos. Nuk i di. Nuk me më sënë se të kujtaj të bashkisë nuk i ka qumë. Po kujtaj të bashkisë, pëse nuk është asë njërë stadium? Po në base se përqenë futbolin, e përqenë vetëm kosë zjedhish. Po kur nuk e përqenë futbolin, pëse u përfshia shumë kunder jush? Për qëllime politike është se qartë. Nuk ka lidhje me futbolin, kryetari i bashkisë Tiranës, po të kishte. Ajo që duhet bëj kryetari i bashkisë Tiranës për futbolin, është të investoj për futbol. Jo, ka kërkuar se Edi Rama ndonjëherë ndjes për atë luftë aq tash për kurrë opozitëshit? Jo, sepse kur nuk më ka thënë që ka ndërhyrë në këtë zgjedhje. I keni premtuar se Edi Rama që ky është mandati im i fundit? Po çlidhje ka kjo, nuk kam pse t'i premtoj kërkuar. Zoti Duka, askush nuk ishte menduar që Shqipëria do të merrte pjesë ndonjëherë në European. Tani